Përfshirja në debatin mes LSI-s dhe Sajmir Tahiri ka kushtuar postin e zëvendës ministrit të brendshëm Ilir Markos, pasi Tahiri aludonte se përgjimi në zyrën e tij është bërë pikërisht nga vartësi i dikurshëm që vinte nga rrethet e LSI-s. Ky i fundit i ka dërguar një SMS ofendues. Nuk ishte nevojshme të përgjoja unë i mirë, sepse atë punë e bënin shërbimet e specializuara, që pasi u bindën për bëmat e tua, propozuan shkarkimin tënd, sepse nëse nuk do të ishe shkarkuar, raportet e ndërkombëtarëve do të nxiheshin nga emri jot. Shkruan Ilir Marko në SMS-n, drejtuar shefit të dikurshëm, ku flete për një letër të ndërkombëtarëve, adresuar për Edi Ramën, në cilën kërkoi me ultimatum shkarkimin e Sajmir Tahirit. Por ky SMS i dërguar rreth orës 15 të kësaj të njëjtë, u pasua nga një urdhër shkarkimi të menjëhershëm nga ana e kryeministrit. Në motivacionin e shkarkimit thuhet, për shkelje të papranueshme të etikës zyrtare në papajtueshmëri të plotë me detyrën e lartë që kryen dhe në shkelje të normave më elementare të komunikimit publik, urdhëroi shkarkimin nga posti i zëvendës ministrit të punëve të brendshme, por procedura e shkarkimit sipas ish-ministrit të drejtësisë Ylli Manjani përbën një vepër penale. Zëvendës ministrin e emëron dhe shkarkon Këshilli i Ministrave dhe jo kryeministri. Edi Rama ka braktisur detyrën duke konsumuar një kryevepër penale, shkruan Manjani në rrjetet sociale. Pothuajse një vit më parë në zyrën e ish-ministrit të brendshëm u gjet një përgjues. Prokuroria nisi hetimet, por pas disa kohësh i pushoi ato në mungesë provash, duke mos gjetur asnjë fajtor.